Po, disa donë se përmënde sokakun e të Marve. Në fakt është një rrugicë jo më e gjatë se 200 metra që ka një emrin më absurd në botë. Edhe për një arsye, donë sepse lidh dy skaje të dy emrave donë nga më të rëndësishëm në historinë e shqiptarve. Në Lart fakt, është donë nis me shpinën e Enver Hoxhës dhe poshtë donë përfundon me shpinën e Kadares. Në atë qytet, si kanë bashkëjetuar këto dy emra? Në fakt kanë bashkëjetuar ashtu siç e dimë të gjithë në diktaturë. Diktatorit pas famës së madhe, pas mbrojtjes së madhe që Perëndimi, Europa dhe sidomos Franca, i dha veprës e Ismail Kadares si shkrimtar, diktatori matej, kafshonte gjuhën, bënde lëshimet e duhura, e kështu me radhë, por sigurisht asnjëherë në thelb nuk e ka dashur shkrimtarin Ismail Kadare. Ky është një raport i ndërlikuar, që nuk mund ta themi dhe nuk mund ta shtjellojmë në një emision të tillë dhe me pak fjalë, por sigurisht që ka qenë një raport midis një diktatori tinzar dhe hileqar dhe një shkrimtari që e kishka përcyer kohën e vet, kishka përcyer kufit e Shqipërisë, ishte tashmë një nga zërat më të rëndësishëm letrar të Evropës.